Unë e besoj që ka nevojë për me u rifreskue ekzekutivi. A i hek drejtorat që i ki tanishëm, a i ndrron? Nuk e di jeta, jam tu mendue, unë e besoj që ka nevojë për me u rifreskue ekzekutivi. Ju e dini që kam pas dikun 40% të ekzekutivit të cilët janë udhëheq prej grave. Dhe A e manë që ato? Në mandatin e ardhshëm? Kam e bo përpjekje gjithsesi bile, madje nëse ka mundësi me shku me rritë qitë përqindje jeta, për arsye se mendoj që shumë ma të përgjegjshme janë. Nuk e ki asamblenë krejt, dhe më thonë shumicën se kem, me ken je i disponu me ofru koalicion mas pari? Po pres që t'i kem minimalisht 16 asamblestë, dhe më duhen edhe dy. Lista Guxo, sipas Lista Guxo, po më duket që do ta ketë një asamblest, Aleanca do ta ketë një asamblest, nuk di sa kam i pas PDK-ja dhe LDK-ja, ende. Kujt i afrosh mas pari? Po shiqo tash me listën Guxo në një farë forme, ata s'kam pas kandidat për kryetar dhe një farë forme kemi pas një bashkëpunim shkëlqyshëm. Ajo që është do nuk diskutohet, ndërsa për këta tjertë duhet mule edhe me diskutu.